Mirë se keni ardhur, takohemi së bashku në Esenc, në ekranin e Report Televizion, është koha për të nisur transmitimin e radhës në të njëjtin ekran, të njëjtin studio, ku sot jam vërtet shumë e kënaqur të flas jo vetëm me një të ftuar, por për një familje të tërë, për një dinasti ashtu siç i quan edhe rrethi artistëve dhe jo vetëm. Ata kanë punuar shumë, kanë punuar fort, kanë mbajtur fort njëri tjetrin, kanë mbajtur fort pasionin për muzikën, për traditën. Jam e sigurt që një pjesë e mirë e këngëve më të famshme, më të suksesshme të muzikës sot janë prekur nga duart e tyre. Dua t'ju prezantoj pak me një familje të madhe nëpërmjet insertit të parë që vjen sot dhe pastaj me kë jemi në studio. Muzikë që të emocionon edhe të krijon ato ndjesitë e veçanta që ndoshta vetëm muzika e vërtet arrin ta bëj. Jam e lumtur të kem sot në studio Fatmir Lela dhe Blerta, e cila vazhdon të trashëgoj si shumë të tjerë këtë traditë të bukur të familjes Lela. Ju falenderoj për zemërsisht që jeni me mua në studio. Faleminderit, kënaqësi edhe për neve. Realisht e vlerësoj shumë që jeni këtu. Mirëseerdhe Blerta. Faleminderit. Dhe sa e bukur është kur lexon për familjen tuaj, kur mëson histori, kur sheh video, kur kupton se si ka nisur, si është trashëguar, sa të shumtë keni qenë dhe vazhdoni të jeni në numër dhe kur sheh që të rinë si Blerta që ka edhe shumë të tjerë apo jo të shpërndarë nëpër botë, vazhdojnë që atë mbiemrin tuaj ta mbajnë fort. Çfarë lloj ndjesie ka kjo për ju? Kjo është një kënaqësi në radhë parë shpirtërore e gjithë familjes tonë, sidomos brezit tonë. Brezit. Pse është kënaqësi shpirtërore? Ne jemi lindur me muzikë. Babai tonë, me origjina Përmeti, i ka pasrën vetë lautës dhe ajo na ka mësuar të gjithë 6 vëllezër dhe 2 motra. Pastaj niprit edhe strniprit nuk numërohen. Të gjithë me instrumenta. Të gjithë janë njohës muzike, të gjithë kanë një instrumenta, apo jo? Më shumë nga gjysma, po. Sa bukur. Do më thënë, kjo e juaja nuk duke thjesht një pasion dhe një talent që pa diskutim është genetike që trashëgohet, po duke si një mision. Po, është mision, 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 është mision. Blerta, e pa shmangshme besoj, të mos rritesh me një instrument në familje, të mos dëgjosh muzikë, të mos dish se nga vjen dhe të mos duash ta përcjellësh edhe ti të gjithën këtë. Është një vlerë e madhe, e cila kemi pasur fatin të trashëgojmë me brezat e rinj. Është një vlerë që na është trashëguar me shumë dashuri. Është një dhuratë nga Zoti, le të themi. E vërtet. Kështu që kam fatin që dhe unë me sa të mundemi që të bëjmë më të mirën tonë të mundshëm, sepse ndonjëherë atë perfeksionin i cili ka zënë vend aq mirë aq në ato rënjët ku sot e kësaj dite akoma mbahet mend dhe as pluri nuk ka mundur dot të historisë që ti fashitjoj jo, po që ti as bëj atë dritën, le të themi, gjithsesi mundohemi të bëjmë më të mirën tonë. Ka nisur me babain tuaj, po. I cili ka qenë fare i vogël apo jo? Pra, diku te 13 vjeç, nëse unë nuk gaboj me moshën e tij. Dhe në fakt ka qenë kjo pak a shumë moshe që të gjithë fëmijët e nisën edhe në rastin tuaj. Më trego diçka më shumë për pjesën e pasionit të babait edhe si çfarë ai ju tregonte, pra si ai e kishte në kohrat të tjera, duhet thënë, no? Ku qofte të gjeje një instrument nuk ishte kaq e lehtë si sa sot. Babai ka lindur në Përmet 1902-shin. Dhe ka qenë vreshtar. Po.
Njëkohësisht edhe këngëtari Mirëfillt i ka pasur në laudës. Në sazët e përmetit ishte një ndër më të dëgjuarit. Domethënë si këngëtar. Dhe një histori e vogël si kemi ardhur neve nga Përmeti këtu. Në Tiranë. Babai ka pasur një vllam që i binte klarinetës. Januzi Lamçi se ka pasur emrin ai. Dhe punonin bashkë në përdasma. Në Janinë e gjithandaj, kupton? Ishin bërë vëllezër, kur thon fjalë. Ai vjen 2 vjet më përpara në Tiranë dhe fillon punë këtu në sazat e radios. Në çdo vit jemi këtu? Këtu flitë, do me thëmë, në 22-shin ka ardhë babai, a ju ka ardhë në 20-ën këtu. Në 20-ën, okej. Rëndë 20-ën këtyre. Dhe erdi puna për të bërë plakat në kohën e Italisë, kupton? Dhe nga njëra anë do bëjë muzikë italiane, nga anë tjetë muzikë shqiptare, kupton? Në institut folklorit. Dhe Janusi, thotë, me pa tjetër duhet filani, thotë, Mane Myslymi nga Përmeti, thot, a ju këndon bukur. Edhe kemi programin të gatshëm. I bëjnë telegram, vjen babai. E mbarojnë atë dhe i thot, jo në uzit tani, thot, baba, thot, duhet të shkosh pa tjetër në Përmet të marrë familjen edhe të vish këtu, thot, që të jemi bashkë, thot. Edhe ashtu e bëjnë. Ndërkohë të gjithë fëmijët kishin lindur, apo vetëm disa? Jo, jo, jo. E pra, jemi në 22-shin. Tre të fundit kemi lindur në Tiranë, kupton, kurse të tjerët andeja. I mori të gjithë babai dhe erdhëm u instaluam këtu. Kemi një fotografi përballë në ekranin tuaj. Babai juaj. Babai kishte një shpirt shumë të madh. Babai e kishte të lidhur jetën vetëm me muzikën dhe ajo me do e mos desh që të gjithë bëheshin muzikant neve. E do në të këtë gjithë? Dhe ashtu ndodhi, të gjithë u bërë muzikant. Por, në sajtë ati, ne kemi mësuar shumë gjëra të cilat në kanë shpërblyrë një jetë, si këtu dhe jashtë e ditë. E vërtet. Do në gjithë ndaj, dhe më të mërdendë të tonët, Shobanit dhe që ka luajtur Shobanin, General Gramafonin, të momente që qanë fëmija. A ta të shojnë pak se unë e adhuroja të moment, dhe në fakt më deshte të ledzoja për ju më shumë nga sa ju njëja për të kuptuar që aji moment ka një histori më vete të lidhur me Çobanin apo jo edhe me familje Lela. E ndjekim prak për t'ja rikthyer edhe publikut se vërtet është një nga momentet më të bukura që ka General Gramafoni. E shojmë. Ashtaj që bukur sa nuk e... Unë esho që juve ju emocionoj të gjitha këto. Pa tjetër. Kjo ka ardhur kështu, do më thënë si incizim që është bërë. Filoj të mblidhishin element për të bërë këtë film, kupton, edhe i morën Çobanit atë klarinetën që ta studion të artistin fjallë, kupton, Bialako. Bialako, po. Dhe mja dha Çobani me gjithë, se Çobani mbante një si çantë këshu për e lukure që e fuste këtu brënda. Dhe ku do që ti thosh një... E kishte gjithë mund vete. Po, bjeri ishte i gatshëm, ka që i dashur e ka që i mirë ishte. Dhe ja dha me një fjalë, punoj gati një 2 javë me Çobani, që i mësoj Çobani se si lëvizje dhe po jo. Do të bënte tamam. Dhe vjen puna tash për ta incizuar. Filmi dhe më thënë ishte incizuar, për thua e se gjysma që i ka rënë Laveri,
kupton, atyre pjesëve. Mi po kjo, për këtë pjesë, ishte pak e vështirë, kupton, edhe i thot Ylli Zeqiri, një kushurini ton, që ka kënduar me mentorin, me mentor Gjovana Përmejt, i thot, mos ki Marako Peqi, thot, se Aleksandr Peqi, se e kemi në Tiran, maestron, thot, me klarinet, që e bën për njera, mos kemi, kur të vemi Tiran, e po një ashtu ndodhi dhe, më vjen në shtëpi mua, më marrim telefon, tuk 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 jemi edhe duham që këto banin. Dhe kështu, kështu, po, hajde vemi. Edhe me një makinë, vajtëm që bani punonte te kopshi botanik. Ati punonte. Qa punë e bëndatje? Mirë mbajtje. Mirë mbajtje, okej. Kupton, mi po merë edhe me ansamblin Tirana me këto, sigurisht. Po. Dhe e gjetëm aty duke bërë kalama. Që bani, bënte kalama vetë. Tuk, tuk, tuk. Po, mërë, hajde. Po, të marim klarinetin, jo e kam këtu me vete. Edhe në punë që ishte, kishte gjithmonë të kemë çanta e vogël. Edhe qanta në radio. Në sala e madhe. Ishte Ferdi Shkretra me të pas. Edhe... Ishte ai momenti ku do lidhe orkestra simfonike, në më thonë, në basit të mbaroj që klarineta duhet lidhe direkt. Pa. Pa, sepse atëherë nuk ishte kështu incizime me pista, kupton? Ishim me shërit, nuk mund të punojmë. Duhet të bëje një herë e saktë, domethënë. Një herë, dy herë, një herë, dy herë, nuk po hynte dot orkestra që bëje pashkëputje. Edhe i tha Çobani, maestro i tha, a ka mundësi të vidhe unë aty ku dirigjon ti, i tha, edhe e u gjithë këtë punë? Po, më tha, ja të bëjmë një provë. Edhe i tha orkestrës, kur ta bëjmë kështu me klarinet, unë do ta mbyll. Ju futeni. Edhe ashtu, bë një provë, dytën incizim mbaroi. Kupton? Po ishte një plak e vjetër nga një klarinetist i vjetër, që po ishte shumë e dëmtuar, kupton? Si melo, si melodi. Edhe i thanë, e bën dot Remzi? Po më bëj edhe 2 herë, 3 herë, 4 herë, 5 herë më mirë nga kjo, i thanë. Pra, ja vun ta dëgjonin për ta imituar atë që duhet realizonte. Ja vun mos ki merak, thanë. Edhe e bërë që banën për mrekulli aty në vënd, këto. Për ishte i mrekullu shumë, ishte... Kjo është historie, dhe më thënë, e kësaj pjesë. E kësaj pjesë. I rikthejemi pak fotografive. Këtu jam unë, dhe më thënë, kur kam punuar në Hotel Dajti me kitarë elektrike, sepse unë kam qenë profesionist në Hotel Dajti, këtë. Dhe më këtu që kam punuar në këto institucionet, ja sa më bështetërori, o këshu, gjithmonë kam qenë profesionist. I satin nga fëmijët, jeni ju? Unë jam i fundit. I fundit? I fundit dhe drejtusi i grupit. I përmëndim pak me emra? Po, ka qenë Çobani me klarinet. Vllai tjetër me fizamonikë, Rizaj. Rizaj. Që është një gjyshi. Gjyshi i Blertës. Po, ajo është mjeshtër për regullimin e fizamonikave dhe veglave muzikore. Po, sidomos për fizamonikat dhe 25 vjetë me një ndërmarje ka punuar, që riparonte për ushtrinë, repartë të ushtarake, vetë vegle muzikore. Folle i në fjallë më rëza, se nuk fliste ishte. I thoshtë e i më dha, po ta paguajme vetëm folle një fjallë, sepse ishte shumë i urtë, shumë i dashër. Basta ti vinte pasaj Mëslymi, që i binte dhe violinës edhe këndonte. Bas Mëslymit vinte motra tonë, Zhanet Azari, dhe më thënë, e ëma, e Eda Zarit, Zhaneta Lela. Sëpse Eda është në besa juaj. Pasaj vinte vlaj tjetër, Bilali. Mbas Bilalit vinte vlaj tjetër, Ahmet Lela. Pasaj vinte motra, Sanije. Pasaj vinja unë në fund fare. I teti, do me thanë. I teti i fëmijëve. 62 tetë fëmijë kemi qënë. Tu e mba një mund? Po, këtu kam qënë për para se sa... Do më nëse jam lirua në Ushtria, se unë Ushtrinë e kam bërë në asamblë të Ushtris. 3 vjetë, me Petrit Lullon, me Zef Dedën, me Sefullah Mishtari, kemi që një dore mirë, kështë në këtëm. Artistësh, dhe shumë për tyre janë zbuluar në fakt në ensemble. Që janë dhejtë direkt në turizm, pasaj në Hotel Dajti, aty 17 vjetë. Të me thënë, ju keni bërë punën që keni dashur? Po. Kështu i bje? Po, po. Ja këtu me një shok. Po? Këtu është një shokojmë që i ka pasur në kitarës, ja kam suar unë kitarën, e kam pasur komëshi. Gjusë si e kujtoni fëmirin tuaj, pra këto 8 fëmijët në një familje të madhe, të gjithë artist, ju ishit më i vogli kështu që modelet i kishit shumë për para. Dijo, unë me të vërtet kam qenë me i vogli, po unë jam marrë dhe me muzikën e letë, kupton. Sigurisht që i rritur me muzikën popullore, mirë po
kam qenë dhe ja pasionuar mbas muzikës italiane, kuptam shumë. Edhe ne luanim muzikë në Hotel Dajti, vinte Ramet Kete dhe Ferdinand Eda një herë në javë, të shtunave që bënin muzikë me ne, dhe muzikantë shumë të mirë. Vërtet. Por aty ishte edhe një si shkollë dhe dytë për mua. Sepse aty ishin të gjithë pjesët të huaja që na vinin në ambasadat, kupton se vetëm aty lejoj muzikë të huaj, kupton? Po, sepse luaj për ta. Dhe ajo më ka ndihmuar shumë, domethënë që të, si thua, të zgjeroj horizontin tim, jo vetëm në muzikën popullore. Kështu që jam marrë dhe kompozimi, me kompozimi 25 vitet e fundit, kam gati 180 këngë të certifikuara të drejtë autorit, kam edhe 100 që si kam mbledhur akoma. Sa shumë. Po, këtu jemi një foto me dy vëllezrit e mi edhe me disa njerëzit e kushurinë tonë, që dhe ata muzikant ka qenë. Në një lokal, kam pas të në Barsahati, Barsahati. Barsahati, po, një brezë njërë. Kësa i vogërë, kam atere. Dhe me thënë, ju të gjithë bashkë ishë... Që atere kam filluar kitarën edhe një vit më përpara. Edhe një vit më përpara. Po, me kitarën e njësë? Aty jam 13 vjeqëm. Po, kitarën e qënë instrumenti po, farë? Po, fillim me kitarë, pasaj fillohë laudën. Pse? Po, dëgjo, lauta është shumë afër muzikës popullore. Dhe sa herë që më kërkonte më baj ndonjë diçka kështu ekstra, unë me kitarë nuk e arrinja dot. Kështu që një herë, dy herë, tre herë. Si ekstra, të luani diçka të vështirë, çfarë? Po, dhe, po, sepse kjo është shumë në karakter. Vërtet? Kupton, lauta është shumë në karakter dhe u detyrova që krahas asaj të mësoj dhe lautën, kupton? Por unë e kam studiuar shumë laudën dhe kam dhirë shumë dëmës. Sepse dhe ky instrument ka qenë pak i vëbegët në kulturën tonë të përgjithshme, dhe më thëmë. Mirë po unë me qenë se kam johën mirë dhe harmoninë dhe këto pjesë të huaja kështu, i kam adoptuar vetë të gjitha pozicionet dhe të gjitha, dhe më thëmë, e kam shtërëdhur mirë të si instrument të rizonë. I keni eksperimentuar në të gjitha, në gjithë shka që ai instrument mund të nxjerr. Ja këtu me një shok që e kam pasur komshi, para ushtrije këtu. Si i kujtoni këto vite? Çfarë i mungon nga kjo periudhë? Si e ëndër më duket, më thonë drejt, si e ëndër, po, si e ëndër, sepse ne gjatë gjithë jetës tonë jemi marrë vetëm me muzikë, kupton? Gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë, për çdo gjë e kemi të lidhur me muzikën. Dhe sa 180 koncerte vetëm në për Europë. 180 çfarë, në salla kështu prestigjioze. Absolutisht, jo, do kemi edhe jo, foto për të parë, në fakt që na e tregojnë të gjitha atë itinerarin e gjatë që ju keni bërë me kont... Ju jeni orkestër më vete, nuk keni nevojë për të tjerë apo jo, kështu që kaq shumë sa keni qenë. Kjo turnen e dytë, kjo turnen e dytë neve na ja këtu. Me vaj, ka qenë vajza e vogël, domethënë sapo jemi martuar. Keni vetëm një vajzë apo jo? Po, një vajzë kam. Vetëm një vajzë. Një vajzë kam edhe dy mbesa. Dhe më thënë jeni edhe gjysh. Po. Dhe në basi, dhe më thënë, dy turneve që bëm neve, për dy vjetë, ata në propozuan për të bërë CD-n, këpëton, në Paris, e mbaruam CD-n, dhe në basi e mbaruam CD-n, u morë ajo CD-n në konsideratë, dhe më thënë, nga muzikologët, dhe gjithmonë, kur mbarojmë turnet neve, bëj një takim me këtë muzikologut brenda Radio France, që nga mërëni në pyetje neve për glisantot, për këto, si ish familje, si këshu. Ajo ishte do më thënë e përhershme, që një natë për parë, sa të nisëshim neve nga Parisi, e kishim aty të akorduar që vinin muzikologut. Sepse ato mërdojmë të që qobani i luan dhe me klarinet, nuk i njef shkolla. Dhe ata propozuan që të mbanin qobanin. Të mbanin? Bas 3-4, të mbanin e 6 muaj atje. Po? Për t'i mësuar studentve ato lloj mordente, sepse nuk kanë mundësi që të shkruen, që të ekzekutohen. Ja, unë ja them për shembull vajzës, vajza ka mbaruar gjithatë shkollë dhe vetëm kur ja të regoj dhe ja bëj me instrument, atëre kjo e kapë. E të dhe i shmashtë. Kupton? E kuptaj, e kuptaj.
fapte. Pra, duhet me pa tjetër një që t'i diktoj, duke i rënë që t'a marrin vetë me vesh, se nuk shkruhet. Një njëra që nuk shkruhet. Se bukur. Blerë, pse ke zgjedhur këtë instrument? Do me thënë, më trego të aty si ka nisur? Ka nisur gjithçka, do me thënë, nga pasioni për muzikën. Ishte gjëja e parë. Do me thënë, si çdo fëmijë që mund të ketë në një pasion për artin, dikush për muzikën këndon, dikush për pikturën pikturon. Unë thjesht këndoja e vogël, nuk isha e dinë se mund të shkoja për piano ose për violin. Dëshira për violin pastaj erdhi duke qenë se duke parë, duke dëgjuar tingullin e instrumentit dhe vajta zgjodha violinën. Pastaj u rita, do të thënë me si thuash, u ritëm bashk. Në çfarë moshe ke filluar të merresh zyrtarisht, po themi? Unë kam mbaruar masterin, kështu që kam filluar normalisht kur fillojnë violinisti, fillon që në moshën 6 vjeçare. Dhe e klasës së parë, po themi. Po, klasës së parë. Do të thënë fillon dhe pastaj vazhdon në shkollë të lartë, mbaron masterin normalisht siç funksionon për të gjithë. Po. Jo, doja të pyesja, ka ndonjë moment nëse ti e kujton kur fillove të kuptoje se vjen nga një familje artistësh apo duke qenë se rritesh me ta edhe të duken xhaxhaj, gjyshi, pra njerëzit e tu dhe jo. Tani ajo disiplina për një instrument është disiplina që të tërheqë, do të thënë, pa çka se vjen nga një familje artistësh apo thjesht ti ke pasionin dhe do të përpiqesh të studiosh dhe të bësh një punë të mirë me instrumentin, nuk është se ka ndonjë ndryshim ose diferencë. Edhe aq më tepër kur je vogël nuk është se ti arrin ti diferencosh apo të bësh një krahasim. Ajo për shembull vitet e fundit kam parë që duke parë dhe duke kuptuar më mirë vlerat e trashëgimore të familjes, kam arritur që ty më ndonë brendësi të gjërave që unë mund të shkoj dhe mund të, nuk e di, ti përcjell ato në një mënyrë më ndryshe, duke qenë se edhe shkolla është një bazament shumë i fuqishëm. Edhe nuk është se ka ndonjë ndryshim të madh, më thënë ndryshimi thjesht vërehet kur ti rritesh dhe kupton pastaj se nga vjen edhe. Edhe shtohet edhe përgjegjësia pastaj. Patjetër. Se kur je vogël nuk është se ke shumë përgjegjësi për atë që do duhet të përfaqësohesh në një farë mënyre. I rikthehemi sërish fotografive. Po. Edhe këtu po. Por desha të nënvizoj diçka që është interesante, domethënë për familjen tonë. Vllai jon Myslym Lela, ka bërë një revolucion sidomos për muzikën e Shqipërisë mesme. E vërtetë. Çfarë ka bërë? Ai ka bërë 42 albume. Vërtet 42. Për 25 vjet demokraci në atë kohë, ai ka bërë 42 albume. Që këngët e Shqipërisë mesme mos harohen. Dhe ka nxjerr, ka mësuar gati 7 klarinetist që sot shkojnë në përdas me Ziafete gjithandej, bën të na një album me cilin do, vetëm për ti mësuar dhe vetëm për ti trashëguar, kupton? Edhe thoshte edhe, që më vonë do dihen vlerat e mia, thoshte, mbasi më kërkoni, thoshte, edhe tamam ashtu është. Tamam ashtu është që ai ka lënë një thesar të madh. Sepse të gjithë me Artiola, me Çajana, me të gjithë, këngëtarët e muzikës, të gjithë nga këngët e tij. E vërtetë, e vërtetë. Ndaj e thash dhe unë në hyrje të bisedës, që familja juaj realisht është një investues i pasdëvendësueshëm me gjithë shkaje që ka bërë për muzikën e vërtetë shqiptare, qoftë të jugut, qoftë të Shqipërisë së Mesme. Kemi pasur fatin e se kemi pasur babain e jugut. Po, ndaj them, po, ardhur herën në Tiranë, kështu që le të themi një këmbë andej, një këmbë tej ka qenë gjithmonë. Po kjo ju ka pasur dhe e perfeksionuar. Mbani mend ju një, ku do një këshill që babai ju a jepte gjithmonë në lidhje me muzikën. Ai më jepte shumë këshilla, kupton, por ai thoshte këtë. Që kësa herë që të luani, ku do që të luani, në radhë parë duhet të kënaqni vetën. E bukur kja. Të kënaqë shpirtin tonë një herë, pastaj të tjerë. Edhe kjo fjallë që kësa e bukur është.
Më pasi hymë në muzikën botërore me dy materiale, Pengjere me Zotri Sate dhe I Një Kabalushnjare, nga CD-ja jonë, u akordua një koncert në Hollandë. Kupton? Edhe atje ishte diçka klasë, kështu që kush hynte në muzikën botërore duhet të jetë edhe koncert atje. Bukur i vajtëm atje dhe janë në qimë mi madhe, kështu. Edhe thot ky francezi që na merrte gjithmonë, tani unë dua që të më nderoni këtu, thoshte. Sepse kjo është klasa më e lartë, thoshte, e të gjitha sallave. Prandaj ti jepni maksimumin, edhe i thot vllai më shtym, i thot, shiko si është puna më Rioriki, thot se Rioriki kishte më. Ne po kënaqem veten tonë, na duken njerëz si miza, e kupton ti? Ai e përqafoi kështu. Po me të vërtet kur ibnim në skenë neve të katër, për shembull, Çobani me klarinet, me slimi. Ka qenë Çobani, le të themi, ai rregullatori më i rëndësishëm i juaj? Po, Çobani ka qenë Çobani. Çobani, me slimi, Çeshua, me violin, unë me laut, kështu katër. Ku e kishit suksesin më të madh? Jo sikur bëni muzikë. Ku shkëlqe? Do me thanë, ku e dinit që Turman, në cilën pjesë, ku luani çfarë? Kishte një... Dijo Kabat, janë gjithmonë. Janë ato që të tregojnë vlerat e muzikantit. Sepse ka të bëjë me improvizimin. Për shembull, ju mund të përmendni diçka këtu? Tani në këtë moment. Patjetër. Diçka të shkurtër para se të shkojmë në reklama. Po. Okej. Po. Ja, për shembull, do të bëjmë një kaba me këtë instrumentin baklama. Kjo është haruar fare. Vërtet? Është haruar, un kam bërë dy albume. Kupton me baklama. Baklama. Dhe së shpejti për bëjtë të tretin tani, me avazët e Leskovikut dhe të përmetit. Është shumë i vjetër. I këtë periuda? Besa që e ka ngrënë edhe krimbi. Është restauruar? Ju i keni me merak vetë këto, apo jo? Për para babajt tonë, për para 1102-shit. Vërtet? Ka ka i shumë? Po, i kemi vënë suprim të ri, të re edhe bishtin e ri. Pra e kemi këtim, po ta ka për shumë, si ku s'ke i gjefarë ndo. Është letë? Po. Wow, shumë e bukur. Ta që do të bëmë një kaba nga Leskoviku. Okej. Sepse kjo instrument andaj ka origjinën nga Leskoviku. Pastaj në kohë do disin përmet. Okej, më pëlqen. Tani ishim në Leskovik në me këtë kabla. Tani ishim në Leskovik, u dëtuam kështu. Shumë pak pushim do bëjë, pëse do shkojmë në reklama dhe këthejemi për seri në studio. Po. Jemi rikthyer në studio, ne vazhdojmë dhe flasim, të regojmë histori, kështu i që... Do doja sërish të marim ca kujtime që na vinë nga këto kohë, nga këto fotografi. Po. Nga këto momente të bukura të jetës artistike, por edhe familjare, sepse ju e keni të lidhur. Po, këtu jam me nipin tim që i bjen saksit, vetë jam me kitarë elektrike, kupton në një mbrëmje valzimi, bënin muzikë, më thonë. Që ishin të pëthuaj se gjdo fundjava, po jo? Po, edhe më shpesh ndoshta. Kur kishin të mbërmarje, të jo shkolla, të jo kështë shkonim, është një, po, Çfarë luanit në këto mbrëmje apo të ndryshme? Muzikë italiane më shumë. Kush është e para që ju vjen ndërmendje?
që luanit gjithmonë, ose që tani... Unë? Ka qenë kjo kënga Inkore Mato, pam, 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 të rire, rire, që kanë filluar në fillim fare, këpëton. Po kisha gjithë repertor, gati 300 këngë italiane. Shumë. Po. Kalim e fotografit. E ndërkohë, Fatmir, do më thuash ku do të zjatemi pak më shumë pa. Jemi në tavernën e Ish Arbëria, do më thonë që vare nga turizmi. Dhe punova 2 vjetë në këtu, nga Hotel Dajti, vajta këtu për të ngritur grupin, kupton? Sepse Arbëria vare nga turizmi. Hotel Dajti ka pasur qëndrën, kupton? Dhe punova 2 vjetë ati që ngrita një grup, mora dhe djalin e Temit me fizarmonik Brunon. Brunon. Të ishte i vogël, tha e Temit, të lutë më ndimo, tha Fatmir, po, mërë e Temit, thashën. Edhe morën Brunon aty në punë, fizarmonik, punuam gati 2 vjetë bashkë. Djali mirë dhe artist shumë i talentuar gjithashtu. Kalojmë fotografitë e tjera dhe i lëmë pak më shpejt në Lëvizje. A, këtu jemi në Francë, në Paris, këpëton? Në këtë foto jemi? Këpëton, është Laveri, është poshtë. Laveri është mentor Gjemali, Qobani, është një dirigji krenari përmetit, krenar nga përmeti, jam unë me laut, Qequa Afërmeje, që i ka me violin, dhe Suleman Lame, këngëtar, po nga përmeti, edhe Yllizë Zekiri gjithashtu, kurse ajo është një dashamirës e përmetare, këpëton, që në ndihten e... E kujtë periudhë është kjo foto? E kujtë viti pak a shumë? Kjo duhet tjetë, dhe më thënë, nga 92. Oke, atë dhe e thoja, fillimi viteve 90, se duket fotografia që është edhe me ngjyra tani. Dhe më thënë, kuse këtu jam në asambër shtetëror, këpëton? Që punova të koha atje, këpëton? Pasaj dora në krim të rritë të rrjerë, këpëton? Mirë, Regjana, rikthejnë sërish fotografit, që në kthejnë edhe në momentet të caktuara të jetës edhe... Po, babaj, këpëton? Unë këto. Babajin vëllezërit i përmëndëm, ndërkohë që nuk folëm fare për nënën tuaj. A, nëna, po. Nëna me origin ishte nga Pasomiti, nga një fshati përmetit. Por për të kënduar nuk është se këndonte në një gjë këshu. Por të këndonte me 8 fëmi. Ishte, dhe më thëmë, një nënë që... Një nënë e mrekullueshme që neve na... Në suporton të për të mësuar muzikën që a thosht të babaj, kupton, ishte e dëshiruar, dhe më thonë që edhe ne të bëheshim artist, kupton. Por, ajo, kishte një dëshirë shumë të madhe, që edhe motrat të bëheshin artiste. Mirë po, motra madhe ra shumë në basë ropa qepsis, kupton? Mamaja e Dazarit edhe e mori edhe motrën tjetër, kupton? Do me thënë, unë danë shumë vëlezërit më vete, motrat më... Ajo e kishte do me thënë si dëshirë nëna që edhe motrat të këndonin, kupton? E kishte si pasion që si që bëm të muzikantë... Ta vazhdonin edhe ato. Kjo foto, ku në qonë? Këtu jemi në Greqi, kupton, të ajo shtëpia Ali Pasha Tepelenës, bashkë me Temin, në Liqen duke kaluar atje për të vajtur atje, dham koncert, dhe në quen atje për të vizituar, kupton, bashkë me Temin e Tem Qerimin. Kur ka qënë dalja e parë jashtë Shqipërie, pra koncerti i parë, turneu i parë, hera e parë që ju... Turneu i parë jashtë Shqipërit ka qënë në Kalabri, me artistike me gjenë, ja ku jemi këtu. Kjo është momente? Duke bërë prova, po. Në qëfar viti? Koreografi, urdo? Në qëfar viti, thatë? Po, sem që nga 80-82. Dhe më thëmë para viteve në 10? Po. Okej. Para në 10. Pra ju dërgonë të shteti? Po. Nuk ishin kësho private këto inisiative? Po, me artistik i me gjeni dhe ka qënë Qesko u dhe isë artistik, këpëton. E kemi bërë në Itali turnën e parë, këpëton. Por gjithë se ku e unë isha dhe të asambli Tirana, këpëton. Sepse ne, unë bashkë me Qobanin, ishim dhe në formacionin asambli Tirana që ngritëm. Dhe pasaj morën dhe në vlajnë tjetër,
dhe formuam dhe grupin Leila, pëse pran krimtaris, që u bëm të gjithë, që na mori ministria dhe filluam turnet ja shtetit pëse. Dhe s'mbaronin turnet. I ke dëgjuar shpesh të histori që po flasim në sot? Të them të drejtën shpesh jo. Se? Po sa nuk e di, nuk... Do shta është ajo ngërcia familjare që... Do shta thjesht... Jo se nuk në përqen të ndajmë, po thjesht... Paka shumë në mirë ajo rutina e jetës dhe... Dhe harrojmë dhe njerë, që dhe t'i kthejemi të të shikojmë fotografit, jo më të pyesim apo të kërkojmë, është e vërtet që nuk i kushtojmë dhe njerë në cisa shduhet. Po sa herë që shofë që sa herë që mblidhemi dhe diskutohet, është sikur të ditë të kesh diskutuar, më thënë, pa pushim shdo sekundë, sepse ajo që të mbetet, pastaj ajo kujtim, ajo qëfar kujtimet për cjelin, është vërtet për... Mësën, është ajshë ngrotë sa të mbushë dhe është ditë qëka që thjesht të jepë, nuk e di, mund të them, të jepë një vlerë që ti t'i kuptosh gjërat më ndryshe, se duke që nëse dhe nimi brez tjetër, kështë që... Po, e më të, e më të. Vjen gjërë që... Mi qëta, të dhe gjë ka në zana filë, ka një... Ka një vlerë veçantë. Absolutisht, po. Fatmir, nga tetë, sa jeni sot? Jemi tre. Dhe më thonë, unë, Ameti, vlaj para me dhe mamaja e Edazarit, Zhani. Ajo është 85 vjeç, vlaj 80, kërso më 70. Është shumë interesante kjo puna e jetës familjes Lela. Shumë, e vërtet shumë. Nuk e di, unë tani... I kam hyrë qik, me qenë se kam dhe në pension, i kam hyrë qik thellë këtyre studimeve, këpëton? Të instrumentave këtyre, sepse duen lërën këtyre, duen shkruar metoda, këshu që jam në... Janë shumë gjire që duen lërën. Duen lërën e vërtet. Këpëton? Koha nuk duhet t'i fshinë, në fakt, sepse koha shumë ashpër kur vjen puna për zbehje dhe për më te për që jetojmë në një periud dhe teknologjie dhe modernizm Institutin Albanologjike, me qëndrën kulturore, me këto, dhe më thënë shkoj gjithmonë edhe më therasin, sepse duhet t'i lëmë, janë gjera që duhet t'i lëmë. E vërtet, e vërtet. Duhet t'i lëmë, se. Me qënë se ju përmëndët këtë kohën më të madhe që keni për t'u marë edhe për të shkruar edhe për të lëndëca, mundi që jeni një koleksionist i mirë, i një pjese, edhe pse juve ju duhet një shpi më vete të mbani kaseta, vegle muzikore, instrument... 600 albume, imagino. Si 600 albume, i keni ju që i mbani, i koleksiononi? Po, po, po. Vërtet, i shojmë pak të fotot e koleksioneve edhe të çmimeve në të njëjtë në kohë, sepse janë një grup kolajsh të dyja së bashku, edhe kuptojmë se qëfar ndodhë në shtëpin e Lelës. Këtu janë vetëm albumet e vlajt, muslimit. 22 albume këtu, në këtë pozicion. Këtu janë instrumentat. Janë të gjithë tuajt ato instrumenta? Pra që ju i përdorni, janë funksional. Ja, këtu është fonoteka. E gjithë klarinetistëve që... Kush është albumi më i shtrejnët në atë grupë albumesh që në pam? Që ju e keni më të shtrejnëtin? Albumi që kemi bërë në Francë. Aha. A, që keni bërë... Albumi që keni bërë në Francë është albumi që mbanë dhe një numrin e 5 në mos gaboj të shqitjeve në Amazon, apo jo? Po. Ka i shumë është i kërkuar, i shqitur? Po, ka mëse 25 vjetë që shqitet. Ako më po të bjesh, familje Lela dhe përmet. Delë në Amazonës, 35, 30 euro. Interesante është. Vjojme fotografit, kishim edhe titujt aty në fakt, qoftë të mirë njohjes, qoftë edhe të tjera. Aja ka vletur e gjithë kjo jetë mirë njohje, i jepet sazeve të familjes Lela, në certifikatja, gjithashtu edhe urdri na im frashri. Unë do të them që e kemi marë, lindë pjetja pse. Po ne lere këtu, në shdo familje që jemi të mirë pritur. Që kemi vënë emër, që në njojnë të gjithë dhe në respektojnë, po edhe jashtë, kemi shumë miqë, muzikologë. Këtonë që hera erës shkojmë unë vetë gati njënë vitë që japë mësim për muzikën tradicionale në Paris.
dhe kemi shumë miq, kështu që na ka vlerësuar dhe bota edhe këtu, kështu që pse mos jemi të kënaqur. Kur të vlerëson bota. Kjo është kënaqësia më e madhe e një karriere, në fakt kur të kthehet, edhe e di që ke bërë atë që ke dashur dhe të shkthyer e gjithë ajo dashuri, emocion, duart trokitja. Mirë, unë mendoj të luajmë diçka tani, të mos e bëjmë vetëm bisedë, sepse me siguri publiku ka aq shumë dëshirë dhe t'ju dëgjoj përveç të tjera. Do luani të dy bashk apo? Po, kemi munduar një valle pogoniste. Okay. Në valën e pogonishtës që por atë të më thënë që i shkon krajinës Sarandës edhe Delvinës, sazëve të atë i kam dhënë, do më thënë, sepse ka opcionet të ndryshme, për shumë, pogonishtë mund të bëjë dhe përmeti, mund të bëjë dhe gjirokasta dhe kështu, kurse unë kësa i kam dhënë, këtë Sarandë dhe Delvinë, pogonishtë. Okej, okay. Ta dëgjojmë pak? Po. Faleminderit shumë, me knaqët. Faleminderit shumë. Ta shi do të luaj unë diçka? Më thuaj, pa. Me laut të Shqipërisë mesme. A, pra, se po i mbaj më hatër jugu ndër tani. Shi do të luaj një diçka. Okej. Okay. Është valli e Napoleonit që kam luajtur në festival Gjirokastës, që kemi marrë dhe edhe i me dekoruar, kuptor, për parë. Okej, okay. Edhe qaj. Kjo është vallja e Napoleonit, siç është bërë përpara fare. Kështu ka qenë origjinalja. Kështu ka qenë origjinali dhe i shkon këtij instrumenti. Është luajtur vetëm me laut. Valla e Napoleonit. Pastaj më vonë filloi të luajë me fizionik dhe më kështu. Po origjinali është kjo që kam luajtur në festival Gjirokastës. Dhe isha të them një diçka që është shumë interesante. Dhe po, gjatëkohës që ju flisë, do doja që të shojmë edhe fotot e tjera të aktiviteteve dhe asaj hartës së bukur që është shumë kurioze, po ndërkohë më thoni. Ja, kjo është një turne. Këtu jam në Greqi, dhe më në koncert me Eda Zarin kur... Luani me Edon, apo jo, keni bërë gjatë aktivitete edhe eventës së bashku. Ja, ku jeme. Me Edon, po, koncert në Athinë, prapë me Edon. Në Greqi, prapë me Edën dhe këtu. Këtu jemi
një turne që kemi qenë bashkë me një grup tjetër nga Mali. Kupton, ishte një këngëtar shumë i madh botëror, kurse ky është perkusionisti aty, kupton? Dhe kemi dalë një foto, domethënë në një turne, kupton? Kujtime, domethënë, kujtime. Kurse këtu jemi në Athinë. Artiola, Eli, Fedbega. I mblodha unë, kupton, se unë punoja sa kohë te Barkalaja. Që ose e keni dëgjuar, jo? E kam punuar 4 vjet aty, ngrita një formacion, mora Artiolin e këto shu, bëm diçka të bukur dhe bëm një turne. I mblodhën gjithë këngëtarët dhe shkuam në Athinë, na pritën mirë. Aty ishte me Dbega, shikon? Me ty, e pa. Artistë të mëdhenjë dhe... Po, këtu jam me Qeshën. Këtu jemi në Paris në një lokal që bëm muzikë për qef aty, një lokal turk. Qeqë me violin, qeqizme me mejti. Kur ka qenë era e fundit që keni performuar para një publiku? Era e fundit? Kemi qenë këtu të reja. Ke parasysh që e bërë bashkia, po. Aty kemi performuar dhe kaluam shumë bukur, na pritën shumë mirë. Ishte familja Lela, kupton, mbajtëm koncert të plotë aty. Sa bukur. Po dua ta falenderoj që kë zonjën e ditë pula që na ka ftuar dhe edhe gjithmonë na ri pranë, kupton? Sa herë që kemi na ndihmon është. Është për ta falendëruar për gjithë veprimtari që ajo bën. Më vjen mirë. Kalojmë me fotografitë e tjera shpejt e shpejt se besoj se jemi duke shkuar pak nga pak drejt fundit. Me niprit. Niprit. Tani, sa nipër e mbesa janë? Oh, janë shumë. Nuk duhet për kjo pyetje, a? Shumë janë. Po ja dhe këtu në parë, në turnaj, do më dhe një shtetit. Kuse këtu më asambli shtetëror. Të gjithë merën me muzikë, pjesa më e madhe? Urdo? E një përve dhe mbesërva, pjesa më e madhe merën me muzikë? Po. Gjithë i kene për Francë, në për Zvicër, në për Gjermani, në me instrumente, po. Okej. A, këtu me vajzën, me gruan, me mbesë. Kuse këtu, në Hollandë. Ki momenti është shumë i bukur. Tani, këtu jeni në shpinë tuaj, në balkonin e shtëpisë, që ju e keni kthyer në një mini punishte të vogël. Po, riparoj veglët. Çfarë ka aty brenda? Pse? Për çfarë e përdorni? Unë riparoj veglët e mia dhe ndonjë shoku, kupton, kur ka ndonjë fëmijë kështu, ja riparoj. Po nuk marr lekë, kupton, ja bëj kështu për. Bëtë mirë që e thatë, tani, ndoshta dikush do ketë nevojë dhe me sigurit do t'ju trokasë në berë. Njitë, do më thënë nga dritarë, unë kam studion. Aha, oke. Këtë njitë nga dritarë, kam studion edhe punoj sa punoj krim të ri, duat freskojmë, op, dalë në palukon, regullojnë e një vegjil. Dita juaj vazhdojnë të jetë mbushur me instrument, muzik, studio, okej. Në studio, për qëfar pëpunoni tani? Tani, unë pikërish këto dit për bëj një këngë për njën ndërkëntarët më të mirë të Kosovës, kupton? Dhe do thosh një që është një knajsi që mua më besua një diçka e tjilë, kupton? Dhe jam në mbarim të asaj kënge, do të orkestroj Shpëtim Saraci, kupton? Dhe kam dalë pak jashtë kornizës time popullore, sepse është diçka më ndryshe që ka të bëjë me karakter tjetër. Dhe them që do kem sukses. I më vla, me stymi. I ka pasron dhe violinës. Po. 22 albume, si ka mundësi, po. Në një kohë, 25 vjetë, 22 albume. Demokracia, po. Është çuditshme, është një lloj produktiviteti që nuk ndodh ta ketë kushdo, në fakt. Të gjithë muzikantët, ati më lidhë që këtë kishe një dyqan ke Kinema Partizani, që ja dha bashkia që riparon të vegle, kështë. Të gjithë muzikantët ati më lidhë që ishin të populori, i mëson dhe i arshuaj. Pyetja ime e fundit është, nga e gjithë kjo jetë e gjatë artistike, ka një pengë për ju? Po, ka një pengë, dhe më thënë që ka të bëjë që unë, dhe më thënë si Fatmir, do ishte mira që të gjitha gjërat që unë mbaj
në aftësitë e mia, për sa i përket muzikës, t'ja kisha trashëguar djalit, po djalin e kisha pa qef, kështu që kjo është domethënë ajo që të kisha një djal që t'ja kisha mësuar të gjitha këto gjëra që kam arritur unë, sepse këto sado që unë do bëj metoda, do bëj kështu, prap, po nuk ndezhe me dekada afër, nuk i merr dot. Dhe aty e kam atë... E kuptaj. Atë të gjitha të pengun e jetës time, kupton, që pse nuk i trashëgohet dot, do më thonë, të gjitha këto gjëra. Por, kjo është një peng që nuk është në dorën tonë. Ja, sigurisht. Tjetër kush e ka patur edhe vendosur. Qa do bëjmë? Por, kryesore është që ne në mbarë gjallë muzika. Drejt. Muzika, emri, jeta që pam, që nuk është shpak, jo të gjithë kam patur fatin të bëjnë këtë lloj jete, të shëtisin në përbot, edhe të argëtohen se muzika sigurisht që ka presion të madh, ka stres të shtrydh mëndërisht dhe jo vetëm, po edhe të jep kënaqësi, duart rokitje, sytë e publikut, vlerësimet e tyre, ju besoj e ndjeni çdo ditë kur njerëzit ju njohin, ju takojnë, apo din pak apo shumë për mbiemrin Lela. A ta mbylli me muzikë? Si të doni, ose ndoshta po kërkoj më shumë se ç'duhet. Nëse ju doni ta mbyllim me diçka, për mua do ishte kënaqësi. Po. Edhe për publikun që jam e sigurt. Tani unë do të luaj disa gjëra. Okej. Okay. Që do të kaloj nga pak. Okej. Okay. Ndërkohë unë po përshëndetem me publikun. Po. Dhe emisionin e mbyllni ju, duke ju falendur edhe një herë shumë që ishit këtu. Faleminderit shumë nga juve. Ishte kënaqësi vërtet. Të uroj suksese dhe fat. Faleminderit. E mbyllim me muzikën e Fatmir Lelës.